Gjykata e apelit në Tiranë vendosi të shtypë në datën 24 prill seancën ndaj deputetit të Partisë Demokratike Ervin Saliani dhe Albert Veliut, Fredi Alizoti dhe gazetarit Jetmir Oltashi. Ata akuzohen për shpifje për çështjen e njohur me emrin Babale pas akuzave që bën ndaj vëllait të ish-ministrit Fatmir Xhafaj për përfshirje në trafikun e drogës. Në nisje të seancës, deputeti Saliani kërkoi përjashtimin e gjyqtares Edlira Petri pas hedhjes së shortit. Trupa e re që do të gjykojë çështjen përbëhet nga gjyqtarët Ili Babezati, Gent Shale dhe Elona Toro. Në një deklaratë për mediat pas vendimit për shtyrjen e seancës, Saliani pretendoi se denoncimi i tij dhe gazetarit Oldashi është i vërtet. Ai shtoi se në 24 prill do të paraqes prova të reja. Është një denoncim i cili pavarësisht se prokuroria ka detyrën bashkë me atë që ka bërë kallëzimin që të vërtetoj fajsin, do të shifni edhe seancën tjetër, por paraprakisht po ju them që ne kemi prova shkencora dhe po e kthejmë mbrapsht parimin e gjithë pranuar botror, jo vetëm në Shqipëri, të provës fajt, të provës të ngarkesës të barrës së provës që duhet ta ketë prokuroria, unë do t'ju nxjerr fakte shkencore se si është 100% e vërtet i gjithë denoncimi kryer nga unë në emër të Partisë Demokratike dhe se si institucionet e shtetit shqiptar kanë shmangur hetimin për trafikun e drogës ndaj vetë ministrit dhe ndaj Geron Xhafës. Në seancën e zhvilluar këtë të premte i pranishëm ishte vetëm deputeti Saliani, i cili shoqëroi edhe nga 18 deputetë të rithemelimit, ndërsa Geron Xhafaj, vëllai i ish-ministrit, u përfaqësua nga avokati i tij.